Mirë, ishim në Korçë, sigurisht që ka një fluks të madh në Korçë, por nuk mbetet prapa, qyteti Gurtë i Gjirokastrës. Piro Nase na pret atje. Përshëndetje Piro, si paraqitet atmosfera në qytetin e Gjirokastrës për post qytetarëve shqiptarë që mbrin aty, besoj ka një fluks të madh edhe të emigrantëve, por edhe turistëve të huaj. Në fakt, këta të fundit të mungojnë kërësisht në gjithërin Gjirokastrës, pasi janë prezent për gjatë muajve të verës, prej muaj prill dhe deri në muajnë dhetor, turistët e huaj apo vendas i gjerë me shumis në qytetin Gjirokastrës. Ndonë se janë paralemruar disa aktivitetet cilat kanë pasur në epiqendër organizimin e disa koncerteve, kërësisht me artist Arna Tirana, interesi i qytetarëve vendas Gjirokastrit ka qenë shumë i ulët, ndonëse faktori atmosferik ka ndikuar pasi kanë qenë temperaturat shumë të ulta, ka pasur rreshje të shiut, kështu që interesi ka qenë në nivele shumë të ulta. Ndërkohë që kjo në fakt nuk i ka kursyer edhe investimet për sa i përket aktiviteteve që kryen të ndryshme kryesisht në zonën karakteristike të Gjirokastrës, por që deri tani në fakt kushtet atmosferike ka qenë jo të favorshme për të kryer, për të qenë dhe për të qenë të popularizuar këto aktivitete që kanë për qëllim argëtimin e njerëzve apo dhe të turistëve. Si që thash edhe pak më para, këta të fundin, në fakt janë me pakicë në qytetin e Gjirokastrës, pasi Gjirokastra është shquar, pamarësisht se ka turizëm në 12 muajve të vitit, që si që ka dhe deklaruar dhe i bashkë e Gjirokastrës, vetëm në 4 apo 5 muaj maksimumi turistët vendas apo tuaj janë me shumicë këtu. Ndërkohë që përsa i përket Kakavijës, ka një fluks, a pasu një fluks të pranushëm, le të themi gjatë 24 orëve të fundit, dhe nëse referohemi me shifrat e vit kaluar, janë pothuajse aty. Kanë ardhur gati 7.000 persona dhe janë larguar në drejtim të Greqisë gati 3.000 të tillë. Mund të themi se dënim tani pala greke po punon me 2 sportele në dalin të teritorit të Greqisë dhe po kaq në hyrje. Ka pasur gjatë 28 orëve të fundit, ka pasur radhë kilometrike në pjesën greke të Kakavijës. Kjo për shkak edhe të mungesës e menaxhimit nga ana greke, sidomos në pjesën dalëse të Greqisë. Nëse janë zhvilluar me 10 takime të niveleve të larta mes pikës kufitare të Kakavijës shqiptare dhe asaj greke, madje ka pasur dhe takime në rangje ministrash për të menaxhuar në raste të tilla, pra në kohë të tilla, për të menaxhuar lëvizjet, gjithsesi në fakt kjo në fakt nuk është reflektuar absolutisht në teren, pasi e njëta situatë është si me atët vit kaluara, po viteve të kaluara ku janë shumë të gjata dhe menaxhimi nga ana e pjesës greke ka qenë shumë i dobët. Pasi maksimumi i sporteleve që vënë në dispozicion policia greke në dalit të teritorit të saj, apo dhe në hyrje ku ka pasur këthim të emigratëve që ka në Greqi, ka qenë jo më shumë se sa 2. Qka ka kryuar probleme dhe kryon probleme të vazhdueshme në pjesën kufitare greke. Përsa i përket palës shqiptare, ka pasur një menaxhim korekt, janë vënë dispozicion aqë sportele sa është dashur për të vënë dispozicion për ta menaxhuar këtë trafik të fluks dhe që nuk ka pasur asnjë lloj probleme. Nëse mund të shikohet qartësisht, mund të shkohet kushdo që mund të shkojë në Kakavijë dhe të shikojë në territorin shqiptar, nuk gjen asnjë lloj automjeti apo autobuz që të mbahet peng i kontrolëve të qëllimshme nga ana e kontrolëve shqiptar. Falendej, Piro Nase, për gjitha këto informacione që na përcolle nga qarku i Gjirokastrës edhe për të dhënat e fundit, përsa i përket pikës kufitare doganore të Kakavijës.